Sot në kuadër të aktiviteteve që po zhvillohen me rastin e 15 vjetorit të Pavarësisë së Kosovës, nga Drejtoria për Kulturë, Rini e Sport në Gjakov, është organizuar turne në futboll të vogël, ku morën pjesë ekipe të formuara nga institucione të ndryshme komunale. Urim Fazlia, ushtruesi detyrës së udhëheqësit të sektorit të sportit, në Drejtorinë për Kulturë, Rini e Sport në Gjakov na foli më shumë rreth organizimit të këtij turneu. Sot është dita e dytë e aktiviteteve në kuadër të festimit 17 shkurtit, ditë Pavarësisë. Sot është një turnir i organizuar nga Kuvendi Komunal në kuadër të festës së Pavarësisë, ku pjesëmarrës do të jenë 6 ekipe nga institucionet që funksionojnë dhe veprojnë në komunën e Gjakovës. Fazlia po ashtu potencoi që ky turne ka rëndësi të veçantë, sepse përkon me një datë të rëndësishme për vendin tonë. Ndërlidhet edhe me 15 vjetorin, pra është vit jubilar, andaj jemi munduar që të kemi aktivitete sa më të shumta dhe të lloj-llojshme për ta festuar këtë ditë veçantë. Në këtë turnir që për simbolik kishte shënimin e 15 vjetorit të Pavarësisë edhe në mënyrë sportive, morën pjesë Komuna e Gjakovës, Spitali i Përgjithshëm Isa Grezda, Policia e Kosovës, Këshilli i Veprimit Rinor Lokal, KRM Çabrati dhe Kompania Rajonale e Ujësjellësit Gjakova.